atër në këtë video do të egojmë pra nivellet ku pika 5 mund të formohet si që e të eguam në video në më pashme dhe do të egojmë se si mund të ashfryzojmë pra pikim 5 ku mund të ndodhi një një ndryshim trendi pra thamë që pika 5 është pika ku marketi fillon uh, uh, të ndryshoj drejtim nga uptrendi për, uh, për të qetsuar marketin uh, nga, e, uh, nga rritja në uptrend. Ate e, uh, pikës pari, caktimi, uh, caktimi i pikës 5 bëhet me antë uh, nivellit Fibonacci, me antë Fibonacci uh, dhe uh, duhet të dim që uh, si fillim marim pra Uh, nivelin uh, 100% tek vala 2 dhe nivelin 0 uh, tek uh, vala 3. Uh, tham që uh, ne shfryzojmë pra formimin e, e pikis 4 uh, e pikis 4 dhe tek pika 5 ma të Fibonacci dhe uh, dy nivellet ku uh, pika 5 mund të formohet është nivelli minus 27 dhe Minus 61.8 Atër e disa Duhet të dim që disa uh, Formacione uh, Disa formacione për të ditur Se në qëfar nivelli do uh, është formuar uh, Pika 5 uh, Pika 5 uh, Duhet të dim disa formacione pra uh, Që na e tregojnë këtë gjë Si që thamë dhe në video Më përpara nga pika 5 Në qëfse kemi formimin e pikis kemi formimin e pikis 5 kemi pra një qetësim të marketit dhe një ndryshim të përkoshëm të trendit. Pra nga pika nga pika 5 nga pika 5 Ne shkojmë, ndryshojmë, do me thënë, lëvizjen dhe ndryshojmë drejtimin, ndryshojmë trendin në, në mënyrë të përkoshme dhe shkojmë për të formuar pra ë shkojmë me impuls për sell për të formuar pikën A. Atëherë si doaj kuptojmë ne që u formua pika 5 dhe të shfryzojmë pra lëvizjen nga pika 5 tek pika A. E, si fillim duhet të dim që nëse nëse në jemi për shembull tek niveli minus 27, ku ka e, shumë mundësi që e, pika 5 të formohet, në këtë nivel, ne do të presim disa formacione, e, si për shëmbu e, zona, e, zona e konsolidimit, zona e konsolidimit, e cila është e para, e cila është e para, pra ne jemi në daily time frame këtu dhe për ta kuptuar në qovë se pika 5 do formohet dhe do shkojmë pra nga levizja nga levizja 5 në levizjen A nga pika 5 në piken A dhe të të shfryzojmë këtë levizje këtu për sell atër në qovë se në një time frame më më të ullët e cila në këtë rast është 4 orashi, kemi një zonë konsolidimi pra në nivelin minus 27, do presim pra thyrejën e kësaj zone, thyrejën e këti supporti në 4 orash, për ta shfryzuar, për ta kuptuar që ne kemi formimin e një pike 5 këtu, dhe në qovë kjo ndodhë, atëre ne ne e shfryzojm e shfryzojm këtë lëvizje për sell pasi uh, thyerja e kësaj zone konsolidimi në nivelin minus -27 do na tregonte do na sinjalizonte që uh, pika 5 është formuar dhe uh, ka nisur lëvizja uh, uh, nga pika 5 në pikën A Ate këtu mund të futeshim diku këtu sell pak më poshtë se sa pika 5 Dhe tek profiti zakonisht vendoset pra e, në pikin e, në nivelin e pikis një të tap trendit Dhe stop luzi pak më larë se sa pika 5 Pra një nga këto, e, këto e, struktura ose një nga këto struktura patena për të treguar që pika 5 u formuar është zona e konsolidimit. Gjithashtu, e, një tjetër një tjetër struktur është double top është double top dhe në qovë se, në daily time frame ne duham të kuptojmë që e, pika 5 do formohet do shojmë në një time frame të ullët i cili është 4 orashi për të kuptuar në qovë se pika 5 është formuar. Një nga këto formacione është double topi dhe në qovë kemi një double top në 4 orash në nivelin minus 27, atëre ne do e shfryzojmë për sëri për sel, për sëri për sel, për të kapur piken A. Gjithashtu mund të kemi dhe mund të kemi dhe E, një tjetër një tjetër formacion e cila e, është Rising Wage është Rising Wage e cila vinë në këtë loj mënyre e, nga e, nga një nga pika e, 4 për të formuar pikën 5 qifti konsolidojt në një Rising Wage dhe e, në këtë në këtë ata, pra duhet të presim, ë uh, duhet të presim uh, thyerjen e uh, këtij train line-it poshtë këtu. Ë uh, të gjitha këto ë uh, të gjitha këto ë uh, të gjitha këto shembuj që po i jap dhe shuyzimet të uh, të lëvizjes nga 4 në 5 dhe të lëvizjes nga 5 në uh, A do i japim pra me shembuj uh, real në grafik në disa çifte në videot në videot më pas dhe këto video janë thjesht pra për të treguar teorikisht se çfarë ndodh se çfarë ndodh në market nga kjo pra nga kjo strategji